Përshën detja, unë jam Tracy Sejtine dhe kjo është intervista ime e parë 60 sekonda për Breathe. Në sa ora e njës ditën? It depends. Kujti ke thënë për herë të fundit të dua? Mami tim. Çka duhet ketë një mashkull që ta konsiderosh si opcion? Me afton të më bëj që të ndihem shumë mirë. Nëse do ishe kafsh, cila do ishe? Më të isha një alus. Sa ka zgjatur lidhja jote më gjatë? 4 years, I guess. Çka po të lidh me Prishtinën? Jam duke bërë disa projekte të reja. A përdor Photoshop në fotografi që i poston? Nuk kam modele në botë, duke filluar që nga ima më të mëdhenj që nuk përdorin Photoshop. BMW apo Audi? Audi. Me këtë i kaloj 24 orët e fundit të jetës. Me familjen time. Cila është e vërteta me Don Johnin? Është ish një bashkëpunim që unë kam me të për një videoklip dhe jam shumë e lumtur për bashkëpunimin tim me djalin fjalë. Sa shpenzon brenda muajit? Varet, jam pak e shpenzuese. Mashkulli më seksi shqiptar? Skip. A do luaj në një film me skena të nxehta për 1 milion euro? Normal që po. Një mes shqiptar që duket më e bukur se vetja? Pa Drola Dusja. Pro apo kundër martesave mes gjinisë së njëjtë? Pro, absolutisht. Kur e humbe virgjerin? Pra pyetja hot? No, it's a scam.